unë blodhëm për të ndarë qmimin e shkencëtarit të vitit. Për herë të parë fituese këti qmimi u zgjodh një zonjë. I batet e pyty që është palur shkencëtarja e vitit në fushën e mjekësis. Qmimin e ndau e para e Ministrisë së Arsimit Arbëriena Gafci. Ashtu si përse u përmend tashmë, me rekomandimin e këshillit shkencor të mashtit për vitin 2021, un kam pranuar dy rekomandime për kategorinë shkencëtar e vitit dhe shkencëtar-shkencëtare e re vitit. Ndërsa çmimin për shkencëtarën e ri të vitit në fushën e arsimit e mori Fjolla Kaçaniku. Me knaqësi kam shëndruar në vendime që të shpallim zonjen Ibadete Bytyshe, shkencëtare e vitit, dhe zonjen Fjolla Kaçaniku, shkencëtare e re e vitit. Ibadete Bytyçi, fituese e çmimit shkencëtar i vitit në fushën e mjekësisë, u shpreh falënderuese për përzgjedhjen e saj si fituese e çmimit. Nuk di që ka ndonjë gjë më peshuese se sa atëherë kur puna jote ka vlerë. Ajo e ban aq të lehtë mundin dhe sakrificën e rrugtimit tënd. Andaj sot, për zemërsisht, falenderoj Ministrinë e Arsimit që në shtetin tim, në vendin tim, me mundësuan të përjetoj një ndjenjë të tillë. Ndërkohë edhe fituesja e çmimit shkencëtar i ri i vitit në fushën e arsimit Fjolla Kaçaniku është prejur mirënjohëse që kjo fushë për herë të parë u vlerësua me një çmim. Unë tash këtë çmim do ta marr edhe do të mundohem që jo vetëm në aspekt shkencor, po edhe në aspekt të përkthimit të këtyre dhënave shkencore, t'i aplikoj në praktik drejt një përmirësimi të cilësisë në arsimin. Gjatë kësaj ceremonie u kërkua më shumë buxhet për shkencëtarët, pasi kjo do t'i nxiste shumë shkencëtarë të rinj.